Mirë se erdhët edhe në një edicion të Diçka Po Zihet. E dëgjuam Erzën, e filluam kështu bukur me zërin e bukur të Erzës, ndërsa po e vazhdojmë me një vajzë të bukur e cila sot e vjen nga Delimanon, nga Top Shopi, pikërisht për shkak se me datën 29 fillon Black Friday, që i bjen e premta e zez, po do tjetë e premte bardë, për shkak se po lirohen semet. Edhe kërejt po lirohen edhe në Top Shop ka, do të ketë zbritje deri në 70%. Çka përfshin Black Friday komplet? Black Friday si fest, mundemi me qujtë festa ma e modhe kushtimeve të njerëzve, do me thonë e presin me padurem 29-ten, kësi vjetë është fundi mujtë, po është qash lirë, sot që nuk ka nevoj me mendu, do me thonë a ka në zganë, se si do mos për Top Shopping kemi menu për krejt ata që për në akqyrin tash, që kanë mi pas ofertat shumë ma herat, se së do shti 24-te, mundën me shku në dyqanet e Top Shopit, edhe ekskluziv mi marë ofertat matë lira, do me thonë ma herët, se sa si t'jon shumë klimitu me. Po, mirë, këtu i kemi na tri produkte, që kjo produkt mas shumë t'im pëlqenë, se unë e përdori këtë produkt, përshkak se këtu gatuhet pa vaj, dhe kur do një me maru për më peritin adin, për fëmit, kështu e maroni vetëm me avull. Unë edhe mësafirën e radhës e kom një gru që e propagon ushqimin e shëndetshëm, edhe asaja kisha preferu. E, tash, po të lotë ty me ma spjegu, ja spjegu shikuzve. Po, do me thonë që kjo është air fryer për ndryshe, air fritez pa vaj, edhe është edicioni special, që saj bukër i kush, që e kemi marë vetëm për Black Friday dhe ka me kushtu vetëm 69.90. Do me thonë për që ka që pak pare, mu në njëzit me hungër shumë shlirë edhe mësë mi anaj fëmijën të se dikujna, jo s'bëm për më freqë dhe detë. Bëm për më freqë dhe detë se veç kanë mi qitë për më freqë dhe detë. Unë e që se pritësha Black Friday, po shkojsh e blesha, e blesha me qmim normal, plus e kom bletë zi. Zi, ta që kena dhe të ko. Ta që dhe i bukur, shumë i bukur në kushin në dhe. Kjo është të kitë që ka kanë me përdor, pa vaj munën me bo chicken fingers, apo edhe lokuma kemi përgadit. Dhe me tonë pas një pik vaj është shumë e mirë edhe së të mësë qmim në bo. E, lokuma atë kur nuk i pas në bo? Po, veç me vaj. Po, mënoj, veç me vaj, veç me ajer. Pa vaj. A, shumë bukur. Okej, kime më kalëzu që shme? Po, gjithë qysh recetat sekrete. Ky tjetëri, do me thonë, është në tribuleti, kete din që është në tribuleti, është produkti ma i shitun të na, edhe është për herë të parë me një ofertë për 49.90, që edhe na të më roba në zyre. Unë e kom atë matë madhin. Ti pas ke kitë ndryshe. Pa i tash adin kur po mi qoni ofertat e që mës hajde. Okej, të rëmë të mua në të kalëzoj. Okej, pra, kjo është në tribuleti dhe për herë të parë që ushtash ka me konë me 49.90, i bjen 60 euro kursim, është për një me fest. Dhe më thonë, është viti 7 që pe bojna Black Friday në Top Shopi, jena konë të partë, edhe pe majna këshu të si tradit, po është hera partë që dhe më thonë e kina lëshu dorën këshu të krejtë. Mirë, e antarët e me...
5 star që është. Ata do me thonë mundan me përfitu për shumë produkte tjera. Këto jo do me thonë disa produkte që kena do është të tënë me pas. Do me thonë mos mi kufizu mund, onës muna, onë muna. Do me thonë ketë mundan marë, mi marë. Edhe diçka tjetër që unë nështë ta nuk kam shumë nevoj me folë se ti veç i ki këto këtë. Po, edhe të gjithë mësafirët e mi që po gatuajnë në to janë shumë të knaqur me edhe me kualitetin edhe me zirjen edhe shumica bile po thojnë i kemi. Kështu që në regull është po edhe diçka që ka nuk keni, shkoni, mi që të nderuar Black Friday, apo e premta e zez, fillon me datën 29 dhe përfundon me datën 2, do të thot i keni 4-5 dit. 4-5 dit. Jo ma tepër, i keni vajzat e vyshme, punëtore të Top Shopit aty edhe të Delimanos, të cilat do t'ju dalin në ndihmë. Munon edhe me thirrje prej shtëpisë ata që pritojnë me dalë në për Kallaballak. Postën e kemi falas, për nëbi 20 euro, kështu që për kretë kena zgjidhje, veç a janë t'interesun për me marrë diçka. Vetëm a jeni të interesuara për me marrë diçka. Ndërsa, unë po i them tani Edinës faleminderit shumë që erdhe me na i tregu këto të reja nga Top Shopi dhe Delimanoja. Ju, miq të nderuar, ju dëshiroj që të gatuani shëndetshëm dhe mirë, e pse jo edhe me një fritesë të këtill, apo të bëni edhe një smoothie, një lang spinaqi ose një lang dredhze në Nutribullet. Miq të nderuar, përsëri me mua, mirë po përsëri, tani u kthyem aty ku e kemi vendin. Me mysafiret e mia, këtë radhë, si që po e shihni, i kam 4 mysafire, 3 vajza edhe një non. Një non që gatuan healthy, a po atë farsanin e Delimanos? Po, po, e posh. A lakmove, lakmova. Për ndryshë, Arbnesha Grabovci Nigja, njëra ndër aktoret tona më të mira, plus profesoresh në Akademinë e Arteve, jepë mësim, imëson e vladat e ri me aktru, e qika të veta, valla si imëson. Jo, valla. Jo, valla. Nuk imëson, po edhe me dashë mimësu se nuk këngujnë, se që ashtë të janë. Qika mo, au që ashtu? Mirë, po sot qka u befasova për të mirë bucin, që e kom shoqe shumë të mirë, buci s'ka me gatu sot, qikat kanë me gatu, përshkak se me bucin a kena baja gjithë punë tjera, ndërsa vajzat do të gatuajnë sot edhe bashkë du mi po ato qikulinat e vogla, kur i pash sot, sa jon rritë, të dyat këto keni pas rast me i pa në televizion të Top Pop Hiti, kanë qenë u dhejtëse të Top Pop Hitit. Hajtë një më puqë për të zënë sakibe. Në si më kofërë. Këto dyja qa. Gjeri o mësu me dja, me ledrin, kështu që shumë qika rëtë, këna bojë të ranë unë krejtë. Ate që shtotë Florini një shok i jemi shumë i mirë dhe një shok shumë i mirë i bucit. Thëtë për ndryshe drejtori Departamentit Kulturës në Televizionin 21. Thëtë kush bën djem, bën vepra, kush bën qika, bën krye vepra. Kështu që 3 krye vepra i ke bo. E, mishë të nderuar, dhe me thonë, këto e në gjithni edhe këto e në gjithni, kjo s'ka qenë. A një të qape edhe ti, qape edhe ti, të zëzakive. S'ko lidhje. E, mishë të nderuar, këto 3-at do të gatuen, përtet, tash po thëmë 3-at, po a keni me gatu të 3-at, a jo? Kjo është në najon e dytë, kjo gatun pak ma shumë se na. Veç kjo pas ka me gatu, nejse ju do t'jeni në dimëse të saj, asistentet, ndërsa mishë të nderuar, e di që do të përgatisin diçka shëndetshëm, përshkak se buci, nana e tyne, shumë i e prandësi ushqimit të shëndetshëm. Në rase ju kujtohet, para një viti e gjysmën e kishim bucin në njërën prej recetave me bukën prej bananeve, që ishte fantastike, edhe pa mil fare, do të thot një recet shumë e shëndetshme, shumë e mirë, mund të gjeni edhe në kanalin e diçka po zihet në YouTube, mund të shikoni, recetën mund të kopjoni, mi bo vetë, që ashtë. A dikush prej juve mi bo... Ato, buken me banana, veç mama din mi bu. Okej, kjo që pi qonë vetë latë qaja din mi bu. Ndërsa që të mrapa zojit, unë i kom 3 përparse.
ti me gjithë merit, ti për naj, që aki me prej që atë, kur gjosë paske me prej, ti ki me ly, ti me ly naj bukë, që to. Derisa Çupulinat, Çupulina, derisa Çupulinat pregaditen, ne shkojmë me gjithatë me recetën e së dielës, me recetën e cekës. Ramstek i marinuar i mbushur. Qoftë se ramsteku, qoftë i tërë ramsteku, marinohet spaku 12 deri 24 orë, ai do tjetë ma i butë. Unë e kam marinu disa orë, dhe atë vetëm me baj dhe hudhër. Ramsteku pritet në formë gjepi, dhe kjo mbushet tani me kaçkaball dhe parshut. Gjethet e spinacit i kam përblu, i kam shpërla me ujtë ftoft dhe i kam tërë paka shumë, edhe këto i shtroj, këtu poshtë, e pas taj masit mbushet edhe disa gjethe sipër. Jo për tjetër, mirë për kur të pritet, për një kolorit është të mirë. Fillimisht, vendosët një pjesë e kaçkaballit, mirë për kur e preni, mirë është të keni kujdes që mos të shpohët anash ose poshtë, po tjetë të manë vetëm si formë qepi, që mos të dalë pas taj mbushja. Pjesa tjetër e përshutës, dhe krejtë në fund, pjesa tjetër e kaçkaballit. Dhe unë do të mbyllë në mënyrë që mbushja mos të dalë. Ramsteku kriposet, i hidhët piper, vizi. Dyhet me mustard. Dy lumë të vogla. Prej erëzave, unë i qesë trumës. Dhe kjo tani kuqet nga të dyja anët spakut nga 5 minuta.
them say, who prayed Ghana theater? Near for good proper quiddish, most of spohet ne Peru, such a natras. So the god in Taman Ato, yeah, from the Dongo, music, for Chalini. Që të përgohet, që skuqet, është në dilën fore dhe pasaj brenda tjetë sa me i bujt njësi dhe me lëngë. Dhe mësteku i skuqur vendoset në enë ku dhe të piqet dhe atë për afro 20-25 minuta. Bose edhe më shumë. Si pas dëshirës, dikur që donë brenda të manë me gjakë, dikur që preferon ma tepër, në uskuqë. Në ndërkohë, përgatitet garnitura, si pas shijes dhe dëshirës suaj. Unë do të bëj me karota, lule lakur, brokulli dhe radhazi i zijej pak. Pastaj i kaloj në gjallë me pak hudhër dhe janë të gatshme. Ose nuk i kaloni në fërtere me gjallë, por mund të qitni vetëm vaj ulliri. Ramseku është i gatshëm. Ky do të mbulohet spakut 5-10 minuta e pastaj të pritet dhe shërbehet me garnitur, si pas gjerës. Me salcën e të pjekurave, i qita gjysëm duge miel, pak uj dhe 2-3 lug ajk qumshti, dhe në salcë mirë përgatitet e cila kullohet dhe pastaj shërbehet. Largohet shkopi dhe tani pritet në pjesë të holla. I ka do tjetë shumë e spret. Ta ma një që i ka metë mbranda i koq, i but, shumë i but, shumë i mirë. Dhe kjo tani vendoset këtu, në këtë enë, ku dhe të shërbehet me perime të ndryshme. Dhe siper mund t'i hidhet salca ose anësh. Edhe krejt në fund hidhet majdanoz i gri shumë imët. Kurse perimeve unë ju hedhe pak vajulliri, njërpo këto janë zi vetëm me kryp. Dhe nëse ju e përgatitni, juve ju bëft mirë. Gatimi ditërjet i paparashikueshëm. Por me Vegeta, gjela jote është gjithmonë 100% e suksesshme dhe 100% e shijshme. Vegeta, 100% originale.
nuk jetohet me interes. Pusho pa interes. Ullu pa interes. Puno pa interes. Gatuaj pa interes. Jeto pa interes. Flej pa interes. Mobilo shtëpin me 0% interes. Deri në 10.000 euro me mundësi pagese deri në 3 vjet. Ciao Berto. Ne prodhojmë lumturi pa interes. Nga duart e nanës vinë gjërat më të shishme. Ato kujdesen që të zgjedhin më të mirën për ju, sepse ato njohin më së miri shijen tuaj. Nga ato duar, gjithçka përgatitet me dashuri. Kujdesen që ti marri me vete gjërat e mira ka do që shkojmë. Duart e nanës bëjnë bashk familjen. T'lumshin duart nanën. Djath rrugove. E dini cila është kompania me rjetin më të madhë të dyqaneve elektroshtëpiake në Kosovë? Eksperienca, profesionalizmi dhe cilësia e bëjnë që kompania Astec të jetë distributor lider i teknologjisë, si dhe kompania me rjetin më të madhë të dyqaneve dhe teknologjisë në Kosovë. Duke përfshirë 18 pika të shitjes në të gjithë territorin e Kosovës, e gjitha ajo që ka ju duhet, Astec ju ofronë. Astec përfshin të gjitha kategoritë e produkteve duke filluar nga teknika e bardhë, TV dhe IT, telefoni, elektroshtëpiake të vogla, produkte të kujdesit personal, produkte për ngrohje, ftohje e të tjerë. Astec ka një gamë të zgjeruar me produkte dhe brende të njohura ndërkombëtare si Philips, Samsung, Toshiba, Sharp, Lenovo, Bosch, Blackview, Remington, Babyliss, Hugo, Electrolux dhe Clatronics. Astec ju ofron atë që nuk mund ta gjeni dokun tjetër. A je bo pishman që kursimet e jetës i kështi në një banes ku s'punojnë dritat? Ku liftin e ki po duhet me jetë shkallve? Bërlogu i kojshis ku ndërman tonë kohën, e parking ki po s'ki siguri. S'ki nevoj me ndru banesën, ndroje mirë mbajtjen. Kujdes dhe regulimi apsirave të jashtme, kamerat të siguris, pyrje veç me akses, mirë mbajtje ashensorit, pastrimi koridoreve e gëlqërosje e mureve. Expert, mirë mbajtje profesionale e banesave kolektive. Delimano prezenton setin e ri të blenderit nga linja Joy, pajisjen unike me tri funksione që i duhet çdo kuzhine. Me të, ju, grini, përzieni dhe bluani. Bajtuajnë setin e blenderit Delimano Joy me tri funksione tani, 50% më lirë, vetëm 29.90 euro. Të jetosh çdo ditë me një mbiemër që friksonte një perandori të tërë. Të jetosh me historinë e një kombi, me frymën e lirisë. Kjo jam unë. Pasardhë se një heroj. Rënjësisht i lidhur me imazhin e trimërisë e urtësisë tënde. Jetoj me një mbiemër që në supë mbante shpresë e ëndër për një popull të tërë. Asë shekujt nuk e zbehën emrin tënd. Sa e sa këngu kënduan që emri ytë të jetoj. Pra, kush mund të thotë që kujtimi për ty nuk jeton sot? Që për ty dolli nuk ngrem. Gjithmonë do të thonë që emri yt ka përcej fush e det. Dhe shpata yte qao malet në dysh. Stone Castle. Histori në një shishe. I vendosur në zemër të Tiranës, pranë bllogut të ambasadave. Hotel Koloseo ka hapur dyert për të ftuarit që prej muajit korrik. Me 43 dhoma luksoze, Koloseo është një vend perfekt për pushime dhe biznes. Stafi ynë miqësor është këtu për t'ju mirëpritur dhe për t'ju shërbyer me përkushtim. Hotel Koloseo. A e dini se sardelet përmbajnë 2 herë më shumë proteina se djathi i njom? Ato kanë 2 herë më shumë vitamin D se vezët.
pastaj 3 herë më shumë kalcium se qumshti. Vetëm peshk, kripë dhe vaj. Ku ka më të fortë se sardelet? Eva dhe Mirela Sardelet. Shijo momentin me brendet Arsi. Ana Morea, çka do të përgatisësh ti? Po shoh që pasta apo gjithsesi? E kemi marrë sot receptën që kur nuk ka buci në shtëpi, që e bojmë. Sandin më të lehtë që kemi ditë me bo, është pasta me pesto edhe me këpurdha, edhe e kemi marrë dhe garlic bread, kur e bojmë ka njërë kur... Shumë bukur, dhe të t'ju duhet furra, po. Duhet me hapë furrën. E kjo, këtu? Kjo është si salat ruse në një farë mënyre që shoqërohet me garlic bread. Edhe këto e keni bon shpe, e keni pru të kashme. Ok, shumë bukur. Pesto, këpurdat? Këpurdat, dhe më thonë... Me pasta. Me pasta. Shumë bukur. Une po ju loktu, juve... Adin? Vizam tu të abolinën. Në rase diçka nuk dini mës nga pëtni, se njetë se kemi me ju kalcu, se i kena punë tona. U bo? Ok. Buci... Qikat pilojmë që aty, qikat letë vazhdojnë, letë fillojnë, letë punojnë, ndërsa unë e ty të këndi intervistës. Pa tjetër. Unë e Buci tashme jemi rehatuar këtu të këndi i intervistës. Buci me një god ven të Stone Castle-it, ndërsa unë e me një lang pëmësh, një lang mole nga Jafa. Për shkak se qashtu, unë e kom me pi mazaj ma vonë se kom me pi qashtu se kena gjirimet vitit ri edhe s'muj tash prej sabahit mja nisë më falni, me që të nderuar. E Buci ka me shku në shpe. Unë e se kom problem. Se ka problem. Ndërsa, ato që ka me pas pak problem, Buci që to pytjet e Arineta Mullës. Për ndryshë Arineta Mullë është ajo që ka hypë në Himalaja, e dinë? Në veres. Ku shë di që farë pytje më bënd tash. Në basi kam ri me ju. Êshtë, Arineta është njëra prej aty në vajzave tona shqiptare, guzimtare, halali qoftë, për guzimin, për vullnetin, për dëshirën e madhe që e ka, edhe me i propagu edhe malet shqiptare. Një mpuq prej këtu Arineta e tash... Arineta... Përgjigjeve tua, do t'i, përpytjeve tua, do t'i përgjigjet Arbnesha Grabovci Nigja. Edhe, mirë po, para se me fillu, po du me përshëndet edhe një person shumë të veçant, edhe për Bucin, edhe për mu personalisht, është Baca Shaib. Baca Shaib, një mpuq edhe një përqafim shumë ingrot. Baca Shaib është redaktor në Radio Televizionin 21, mirë po ka qenë redaktor dhe është njëri nga dramaturgët më të mirë që i ka Kosova, e është baba i Bucit. Ndërsa na e kemi kolegë edhe e kemi mësues, mund të them lirisht kështu, për shkak se ai sot e kësaj dite punon me gazetarët e ri, ka punuar fillimisht me ne dhe pastaj ka vazhdu edhe me gazetarët e ri, edhe ne jemi shumë krenarë dhe shumë të lumtur që e kemi në mesin tonë. Fandiri, Gjeraldina, fandiri. Qito bashkë e kisha fit Bacën Shaib, qyshe për cakton suksesin në jetë? Arinet, qyshe për zë, veç me hypë në malje për cakton.
Buci, që ishe përcakton suksesin në jetë? Shifet, kishte me qenë një formulë e përcaktimit të suksesit në jetë, gjdo kush kishte me qenë i suksesshëm edhe kishë formulën. Mirë po, jeta është qaqë me batuda, me ngritje dhe romje, me gjithë shka. Në funditës del ajo që njëri është me i fortë se guri, nuk është thonë këtë. Mirë po, nuk kom do një formulim, pikë se parit jetë shëndeti, janë fëmijët tuaj, tonë, gjithë fëmijët që shëndetshëm, pastaj suksesi në karrierën e tyre, mirëqenia aty në aq bën të lumtur. Mendoj që kjo, nuk e kisha definuar diçka më 2 edhe 2 bëjnë 4. Shumë bukur e tha. Un isha në një konferencë të grave dhe njëra tha, 3 herë tha kom bankrotu tha në mënyrë të suksesshme. Dhe me thënë, çdo sendra se e merë me pozitivitet, qoftë ramja, qoftë ngritja, është në regull. Dhe me thënë, nuk e përcakton vetëm një e arritur suksesin në jetë. Por, edhe mënyra pozitive kure pranon një rënje, është sukses në jetë. Grua menë qërë pas ka qenë shumë. Cili është mali më i lartë në Kosovë? U bregjeri unë dhe geografia. Dika ka ju në këta... 2600 e diçka, Iko. 650 e diçka. Falënderit, kush është? Apo në Kosovë? Po, Gjeravica. Qa, bërë në këtë. Falënderit. Shife, mali më i lartë është Gjeravica. Me 2600 e diçka. Po, kështu që... E qëllova me të paren. E ka qëllu qika me të paren. Se unë i kom një qitë pytje për Shakespeare-a, për dishka. Të jesh apo të më thjesh? Cila është pjesa më e mirë e ditës? Pjesa më e mirë e ditës më varet tash, për shembull, unë strategjia e me jetës është, ato pjesë që i ki më të vështira duhet mi doshtë, mi ledhatu edhe mi bo për veti. Kështu që më ngjezi, unë zgjohem herët, 5:30, 15:00, është kur priton mundo nga shtroti, mirë po nonën tjetër i ki qëndë, e dinë, se shkoku, mos të thëmë sheri, i gjerit dhe agronit, ne përfundua me dyqen, se vajzat ishin dashuruma marëzesh në basë Gjangos, kështu që bënë zgjidhe, spatëm zgjidhe më të mirë, se dhe ne me marë një qëndë, kështu që ata zgjohen herët, është kua kur duhet me ecë, me dalë me ta, pas ta mi u pregadit se unë e kom një sindrom çuditshëm, që thënë popull pika mbjen me dalë antarë të familjes po ngronë më ngjez në shpe. Kështu që bëjt pa munduren që me pas më ngjezin e ngroht, ta manë shka me kretë mundshmet, si kurse dreka që shtrohet më ngjezit, dhe me thonë orën 7, pak si herë. Shujta kryesore në të vërtet është më ngjezit. E mu për ata e kom të rëndësishme, edhe në fillim është lollje pak, mirë po tash kom fillu me dosh, se stom i kom ushqy 200, tash edhe antarë tjerë familjes, edhe kur i për cili jom, e lumëtur. E si paramenoje une me gjithë këtë trup, kështu shumë zajep jëm, e hol, 27 kila me krevet i kom, edhe nona jeme më thirë në telefon, aki hongër. Do me dhonë edhe nana jeme gjithmonë e ka post njëtin sindrom si ti, mës me dollë pri shpis pa hongë. Po, mu më vjen mirë që nëse kom një sindrom pri një zojet madhe, kështu që nuk e shoh vetën që më rukë të keqe, me plet respekt për zojet nëllës. Okej, qka kishe bo buci për Kosovën? Ka shumë gjëra, na jena në vendin në tranzicionën, në një vend që shumë është i quditshëm, është një vend i miteve ku kryon mitet, epilogët, ndryshmet, ngjarjeve, për që ta e na popull dramatik, për që ta bojnë filmat matë mirë, skenaret matë mira, gjdo gjë që është me drama, me televizion, me teatr botë, se të atil jena, jo veç ne, gjithë njerës të rajonit, Balkanit e kena këtë virtyt, shpejt hidrojemi, shpejt gëzojemi, shpejt qajmë, i kena do virtyte që për botën civilizu se janë të bukura. Ama ka shumë gjera për të bërë? Mbi të gjitha, ne të dyja t'i dojmë kofsht, mu zemra, më këputet, më dhem qëndë enda ca kur ishën rrugë. Ajo është kur momentin që shtetë ju në ka me bu një strejmore, momentin që ka me qenë mbrojtje, kanë me qenë kofsht e mbrojtuna, do shta... Kohën të ndët lirë. Kohën të ndët lirë, e kësha kalua të.
Nëse të jepet mundësia me jetu jashtë, a kishe dalë, nëse po në çfarë mënyre? Për ndryshe ka jetu jashtë, buci edhe është kthyj. Ka jetu në Angli. Kom jetu jashtë dhe më kthyj, si që tha Gjeri, mirë po rahatin, komoditetin, kafën, si kafe vetëm ne e pim, këtu e shijojmë. Për deri sa jashtë nuk mundesh me pas atë tretman, mundesh ti nëse ki nuk do me punua, dishka ku ta dione. Mirë po, për kunder këqijave që i kemi, nuk i kësha ndru me asgjë heq fare. Kam dëshirë të shkoj, të kthejem prapë. Qka bën, ose qka i thu dikujt kur e din që ke bën një gabim? Më falë, ti lutna. Unë jam e tiju. Unë jam, o jam e hupt, kështu ga bëj. Ka njerë buci hirë zonë dhe do konta atje në shotin po, Amerikan, kështu edhe ma se kërkon folje. Kret faj makines, po, dhe nuk është faj unë as pak. Shka faj buci, makina ka faj. Po të ishë që në gjyrë, cila do të ishë edhe pse? O je kuqe, o je saret, o je gjerë. O je gjerë, me pyqë zokën bre. U do t'isha kuqe, se zokja përdur të kuqe në të bardhë dhe shumë njëm influencu prej punimeve të soja, kështu që kuqe bardhë. Për ndryshe buci i përdur të gjitha ngjyrat edhe ka unazat bukra me ngjyra ngjyra, edhe ka shalat bukur me ngjyra ngjyra. Që kom prej alma bektashit durat. Do të thot ja, dhe këmisha është me ngjyra ngjyra, i pëlqen shumë ngjyrat, nuk i dën ato linjat e një trajtshme. Nuk e dija është influencim prej zakes, mirë po unë e prejtë se të njoti me ngjyra je. Po, edu, e kam dëshirë me eksperimentu me ngjyra, me vesh edhe nga njerë ja u që i krejtë, mirë po s'ka lidhje. S'ka lidhje. Kështu që do të ishte shumë ngjyrshe, adin që shtojnë multicolor. Ja. Kur nuk ke qasje buci në telefonë dhe kur të qasesh për një herë ke njofti me thirje mesaje, kuj do ti qasesh ti më spari? Edin ti. Aj, atje, duke punuar. Babaut. Babaut, pa tjetër. Pa tjetër. Qyshe kishe bin diken me ba diçka që nuk don? Për shemull, qikat. A kishe mujt mi bin qikat me bona i sen që zdojnë? Ose, astritin? Interesant nga njerë, me unë punoj me fmit e moshës ti, fmive të mi, më let është me u bin me fmit tjerë se me fëmijët e mi. Shtu nga njerën dështon gjithë mundi, për kunder që ma vonë ka ndollë që të këthen vajzat në thonë botë se ke pas mirë po ta shkaj. Edhe une po thamë ta shkaloj, le krejtë. Po këtu po thotë qyshe kishe bindë. Qyshe kishe bindë. Isha mundu mja argumentu, isha mundu me tregu që nuk je rosti vetëm, është aj, është kjo, isha mundu me gjithë fakte, ta shësam punon në ajo, mirë, sa jo. Sa ngojnë. E, po, qatës. Tregom në punën tënde të fundit, qka të ka inspiru më së shumëti, përja shto tematikën pagesën mujore? Tregom punën, qka më punë? Diqka që i s'ke punu me pare, të më thonë se ki bo për punë të pareve, po e ki bo për punë që e ke dashtë. Mare, une shumë shpesh punoj krejt, më së thëmë shumë rol, punoj me pare, se kur s'ma dënë. So për me pa pages, jo më kështu top of the top. Kështu që gjdoher pa pages bëj shfaqe, gjdoher diplomat e studentve, gjdoher kështu që s'ka lidhe. Inspirohem, ashtu e gjej inspirimin vetë. Po, inspirimi është kur ishe edhe sigurisht edhe të arritun atë studentëve kur ishe. E din se edhe tje e për cilë teatrin e din vetë. Kështu e që në regull jenë, arritet anë regull jemi. Edhe ti zemër, gjitha to male i keshe tit, për nuk i ke bo për fitime materiale, po i ke bo për shkak se e donë sportin dhe e donë praktikisht propagimin e një jetet të shëndetshme, asaj të vrapimit, të ushqimit, e të gjitha. Kur je vetëm, qka me ndonë? Nuk me ndoj shumë, nuk kom ko për me ledzu, si kurse ti gjeri që ledzonë. Edhe gjdo herë kur kena dishka takim, gjdo herë kur e thrasim gjeri mënyrë kulturume, na largonë. Jam duke ledzu një liber, këtë e ko. Edhe unë ja shfrydzoj nga një herë këtë.
Kështu që nuk mendoj shumë se jam e lodhur çdo herë. O duhet merrem me temat e diplomës, masterit, mi lexu edhe më njëherë jam gjum. Kështu që s'kam kohë me mendu shumë kështu. Kështu që kod. Ritmi i jetës ta ritmi i shpejt i jetës praktikisht nuk të lën as me meditubile. Absolutisht. Dikush po ta fal një arushe, tamam arushe, që as nuk mundesh mi ajop dikujt as me shit. Çka kishe bën këtë rast? E ka për fjallë për... Arushe të gjallë. Gjallë. Pa unë e kom adaptu një qenë. Kështu... Dybile. Kështu që viktim e këtune viktim. Kushtimisht në kontekstin e mirë, po dhe nuk isha mujt mi ajop kërkuja seq. E kësha mojt vetë. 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 Kështu që edhe një arushe në shpim vynë. Ta maja. Qëpar ngjyre kanë të... Pa, te paret. A, qëfar ngjyre kanë paret? Tollat. Tërli, tërli. Tërli, jo, tërli. Veçaki, veçaki, cili shtet. Se... cilit shtet që ashtu dalohen edhe paret. Nina, qëfar ngjyre kanë paret? Kur se këshyre gjë? Veç i shpenzaj. S'kom komi këshyre, edhe paguj po. Me kartel. Po, e me kartela, po. Çka është kuptimi i emrit shtetit Kosova? Nëse nuk din ndonjë teori, ai kishe vendos emrin ndryshe. Kuptimi i emrit Kosova është vetë mrekullia edhe vetë bekimi që kemi trashigu. Edhe shpresojmë që këtë nam që kena këtë emën të madh ta qojmë përpara. Nuk e kisha ndryshu kur gjë asnjë gën për ndryshe. Përmend çysh për shembull më ndryshu, mazem a je kosovari ju? Ku ki rënu, kom rënu në Kosova, ma që ta është rënoj dikun tjetër. E njëti vend, një njëti ashpi. Jo, absolutisht, s'ka një dikë. Ja, jo, jo, kur. Asune. Kur, hesh. Sa deputet e gra janë në kuvendin e Kosovës? A din qka, shumë jam apolitik, mirë po e di që diskriminimi femnur është i të mërë shumë. Qështë e verëm e lizën, bre? Na kesh kalzu me njerë. Mirë, po diskriminimi ekziston, kështu që e di që unë ma pak se që kishë vyt me qenë, që është e dhimshme, është e keqe. Në momentin kur kanë me hy gro ma shumë deputete, edhe Kosova ka me qenë ma e mirë edhe ka me shku ma për para. Mu për atë arsyp se gro ka ma pak, edhe i kemi punë kështu si i kemi. Për ndryshe, mas këty në zgjedhjeve, ne shpresojmë që shumë gra të cilat... janë kandidu, do të futen brenda, se Eliza. Po, Eliza, absolutisht. Shoqja jonë. Shoqja jonë, e cila është më votuara me blerta po, dhe leun. Me blertën e Dariana Qosja. Qo, po. Këto janë votu shumë, po flasim për PDK-n, ndërsa edhe në... A, une nuk i di këto më duken. Une mora si një parti e tërë kjo. Se, mirë, përmendëm Elizën se e kemi shoqet shumë të mirë. Mirë po ka dhe gra tjera që janë votu shumë në partit tjera politike. Okej, përshkruaj e një moment kritik në jetë. Qëre, gjithë njeri ka momentet kritike. Tash sa më vare që shje i pregaditur me marë atë situatë, atë moment kritik. Për shembul, në të kalumen ka pas më shumë situata kritike se kena qenë në një sistem tjetër, në një shtetë që ka qenë, kena qenë persekutum. Moment kritik ka qenë kur kom kalu kufinin me pasaport falc. Që falcës sot e asoj dite, unë edhe pse qëndroj mirë me dokumenta, kaloj kufinin mirë, unë kom panik, kom aritmi, kom gjithat këshijat që më ka jetë nga kjo traum pasoj. Frika jote më e madhe e kalzoj për më duket. Kur te kalon kufinin. Kufinin, po dhe. O i përshri, a përshë shumë vizionare jam për ndryshe. Dy pytje me një përgjigje. Dy të brome me një trome. Kujtimi më i mirë i fëmiris të ndëvuci? Kujtimi më i mirë i fëmiris tim është bicikleta i me parë. Cilën babaj ma kishtë të siel nga Beogradi me tri rota ka qenë, ashtu, qaqë për jetim. Trotinet. No, jo, biciklet me tri rota, interesant, stili më i vjetër. Edhe ka qenë gjyre gjelbërt, më kujtohet edhe duke kërku foto, rastësisht e poshë edhe qaqë u gëzova, nuk e di a zetë. është kujtimi bukur edhe më kujtohet edhe sa, shoh bicikleta, wow.
Për ndryshe unë tash e kam bicikletën me 3 rrota, se unë kështu si person i madh 2 rrota pak si vështirë. Wow. Kështu që në 3 rrota plus të gjelbërt e kam. Por ato kemi çdo herë diçka të përbashkët me ti. Gjithë, gjithë. Ku kishe pas dëshirë tash me qenë? Cilin qytet, shtet, s'ka lidhje ku? Ku kishe pas dëshirë me qenë? Për derisa jo me rrethume, me miq, me shok, me kolegë të mirë, ku do mbot. Sidomos në tash Duna, me përmende, kemi një shoqëri që je pjesë e jona, kemi mikët tona, Vlorën, Zakën, Justinën, gjitha këto ne kalojmë, s'po di ku do me nashti neve, ne knaqim edhe kret na pysin, që ka po bani, ku po shkoni u knaqim. Ta shkur gjo porim, te na napim që aty nga një gote dhe knaqim i bojmë muhabete. Bojmë qef edhe... qaq. Aden... Edhe ka një erbesh një gisht mjaqu, krejt shpërthejnë gaz, gaz. Okay. Se është atmosfera që ashtu kriot shumë e mirë. Ajo është magjia jonë që kena. Qka ju rekomandon njerëzve, turistave, që për herë të parë po vizitojnë Kosovën? Turistave që tash të ndërlidhem se mpasi që patëm edhe futbolin ishin një numër i madh i vizitorve nga Anglia, zemra malë që nuk bëtë gjithve, edhe seni ma i mirë është kur gjithë erdhen edhe fillun, se në Anglia mësumi papi mbira pri mëngjezit, kur një kamarier e tha, a mund është mi thonë anglisht, letë pinë bre një raki njerë mos të fillon me birë me njëherë, se ma mirë i bënë për qarkullim gjokut. Tash, po, paka shumë krejt njerëzit në botë jo njëjtë. Ne filloj me raki, ata filloj me birë. Shtu që ju kisha rekomandu rakin e Kosovës. Dhe me thonë, rakin e Kosovës për turistat, për shkak se një me e bojmë të mirë, rakin shumë, e bojmë edhe venën e mirë, edhe lëngjët e mira, ujin e kemi të mirë, të gjitha i kemi të mira, edhe Arineta, këtu përfunduan pytjet e tuja, të qafi rush, e di që edhe sot je zgju herët në orën 5 të mëngjezit dhe ke shku me vrapu, edhe kjo qohet në 5 mëngjezit, kjo nuk vrapon, po ecë me qaj, kështu që jeni njësaj, edhe të falemderit Buci për përgjigjet. Falemderit Gjeri, falemderit Arineta, më pëlqyën pytjet. Ndërsa, tani, në këto momente, unë prej këtu, do të doja, të shkojmë se Buci është adhuruse e kokteleve. Mm. Shumë i donë koktelet edhe e di që tani do të shikoj së bashku me ju përgatitjen e një kokteli të radhës nga Valdrini. Përshëndetje, për këtë jove kena gjimfizin me ananas edhe me samërzbi të mullës, që është një kombinim shumë i mirë për verës. Ata shkujra me një 0.15 sirop të ananosit, edhe me një 0.3 limon, edhe 0.6 kena gjinin. Morëm shekër otëm, shumë dhe otëm me okull. Slightly shake, po nevoj në isan shumë. Morëm pak uj mineral. Për afërsisht 30 ml. Edhe samërzbin e mollës. Për afërsisht prej 60 deri në 90 ml. Borët pak edhe shia e klientit. Japëm një përzimje të letë. Jo, në isen shumë se nuk është po shumë nevoj. Edhe për garnish, me një flit ananosit. Ananosin e prejm pak.
Tërë kjo është akna për gati na për sot. Shpesoj t'i përqenj. Gatimi ditërjet i paparashikueshëm. Por me Vegeta, gjella jote është gjithmonë 100% e suksesshme dhe 100% e shijshme. Vegeta, 100% origjinale. Nuk jetohet me interes. Pusho pa interes. Ullu pa interes. Puno pa interes. Gatuaj pa interes. Jeto pa interes. Flej pa interes. Mobilo shtëpin me 0% interes. Deri në 10.000 euro me mundësi pagese deri në 3 vjet. Ciao Berto. Ne prodhojmë lumturi pa interes. Nga duart e nanës vinë gjërat më të shishme. Ato kujdesen që të zgjedhin më të mirën për ju, sepse ato njohin më smiri shijen tuaj. Nga ato duar, gjithçka përgatitet me dashuri. Kujdesen që ti marri me vete gjërat e mira ka do që shkojmë. Duart e nanës bëjnë bashk familjen. T'lumshin duart nanën. Djath rrugove. E dini cila është kompania me rjetin më të madhë të dyqaneve elektroshtëpiake në Kosovë? Eksperienca, profesionalizmi dhe cilësia e bëjnë që kompania Astec të jetë distributor lider i teknologjisë, si dhe kompania me rjetin më të madhë të dyqaneve dhe teknologjisë në Kosovë, duke përfshirë 18 pika të shitjes në të gjithë territorin e Kosovës, e gjitha ajo që ka ju duhet, Astec ju ofronë. Astec përfshin të gjitha kategoritë e produkteve duke filluar nga teknika e bardhë, TV dhe IT, telefoni, elektroshtëpiake të vogla, produkte të kujdesit personal, produkte për ngrohje, ftohje e të tjerë. Astec ka një gamë të zgjeruar me produkte dhe brende të njohura ndërkombëtare si Philips, Samsung, Toshiba, Sharp, Lenovo, Bosch, Blackview, Remington, Babyliss, Hugo, Electrolux dhe Clatronics. Astec ju ofron atë që nuk mund ta gjeni dokun tjetër. A je bo pishman që kursimet e jetës i kështi në një banesë ku s'punojnë dritat? Ku liftin e ki po duhet me jetë shkallëve? Bërlogu i kojshis ku ndërman tonë kohën e parking ki po s'ki siguri. S'ki nevoj me ndru banesën, ndroje mirë mbajtjen. Kujdes dhe regulimi apsirave të jashtme, kamerat të siguris, pyrje veç me akses, mirë mbajtje ashensorit, pastrimi koridoreve e gëlqerosje e mureve. Expert, mirë mbajtje profesionale e banesave kolektive. Delimano prezenton setin e ri të blenderit nga linja Joy, pajisjen unike me tri funksione që i duhet çdo kuzhine. Me të, ju, grini, përzieni dhe bluani. Bëj tuajnë setin e blenderit Delimano Joy me tri funksione tani, 50% më lirë, vetëm 29.90 euro. Të jetosh çdo ditë me një mbiemër që frikson të një perandori të tërë. Të jetosh me historinë e një kombi, me frymën e lirisë. Kjo jam unë. Pasardhë se një heroj. Rënjësisht i lidhur me imazhin e trimërisë e urtësisë tënde. Jetoj me një mbiemër që në supë mbante shpresë e ëndër për një popull të tërë. Asë shekujt nuk e zbehën emrin tënd. Sa e sa këngu kënduan që emri ytë të jetoj. Pra, kush mund të thotë që kujtimi për ty nuk jeton sot? Që për ty dolli nuk ngrem. Gjithmonë do të thonë që emri yt ka përcej fush e det. Dhe shpata yte qao malet në dysh. Stone Castle. Histori në një shishe. A e dini se sardelet përmbajnë dy herë më shumë proteina se djathi i njom?
Ato kanë 2 herë më shumë vitamin D se vezët. Pastaj 3 herë më shumë kalcium se qumshti. Vetëm peshk, krip dhe vaj. Ku ka më të fortë se sardelet? Eva dhe Mirela Sardelet. Shijo momentin me brendet Arsi. Jemi miqtë të nderuar te këndi i fotografive, i thash Bucit po shkojmë një herë te çika të shohim çka po bojnë, tha jo amoni të koftë se mase ja nisim i moj ders çikave. Qysh me gatu tha ato thas dojnë heq, edhe nuk më la me shku me i pa atje çka po bojnë. Ndërkohë normalisht unë shumë kom qef që Buci me i shpalu fotografit e veta, mos më thuj që është baca shajim. O, zemra! Kjo je ti me printet tu? Po, kjo nëse se kom një vjeq. Një vjeq? Jo, një, a dy nuk e di. Nuk e di pëse, nuk e di pëse, nuk e di gjarë. Mirë, mund tjetë një ose dy vjeqare. Po ta tregojnë print, po, se të dy të kanë memorien po. Fantastike, kështu që ta tregojnë. Baca Shaip i kalzon Bucit, a ka qenë një vjeqare a dy? Se në atë ku ka qenë shumë tradicionale me shku, me u fotografu të fotografi i qytetit. Se jo fotot në shtëpi me i bo edhe me shko. Mësë më thuj që të fotonesha e keni bo. Jo, ne s'kemi pas në pej fotonesha. A, në pej, kjo është fotografi në pej. Ka qenë një farë rushdeu, nuk më kujtohet, ta më mala, nuk e di nëse e kom gabim, ka qenë fotografi i parë në vjetrit në pej, aty e gjithë pej a shkonte. Sa hishme, nana. Faleminderit. I bo e qepi tash kur të shëf emisionin. Oh, shumë bukur. Ti ke qenë, po motra s'ka qenë? Jo, s'ka qenë motra, jo, në atë kohë kam qenë, unë jam fëmija i parë, edhe sot dhe asoj dite di ka ky mantil më kujtohet, se ogja im zakonisht mblente, ogja i tret, dhurota, pa ndërprej, kështu që më kujtohet, sot dhe asoj dite nuk e di pse, apëshe fëmi qdo e re registrojnë, se unë këtë mantil e kom kështu pik të dopt. Po flasim për një kosh relativisht të hershme, Relativisht. Para një dhjetë viteve. Po, para një dhjetë viteve. Si ka qenë, ata kanë shpjegu prindrit, si ka qenë atëherë kur ka lindë vajze para, se ti je vajze para? Është interesant, Gjeri, ma shumë pysin në media, në publik, në kështu jetë tje, se sa që ne nuk e kemi diskutu këtë qështje. Kjo ka qenë shumë normale, që ti je vlefshme, ti unë jam... Kur tek ma vonë, shisham familje tjera që diskutuje dhe thësha, që ka o kjo temi idioteske? Pse unë nuk di për këtë temë? Pse unë nuk kom një uri? Ose ti e rrit me një intelektual si që është Baca Shaip? Nuk e kom diskutuas, nuk e kom ditë që mund jetë temë diskutimi, pse je vajzë ose djallë. Unë më qeshet së dhe asoj dite me zojë nëgjë, kur unë komendu që Gjeri është vajza për hasretë. Mirë po tha, jo arbë nesha, unë kam edhe një djallë, genci, unë e unë diva me faj, ta për nese, Gjeraldina gjdoherë ka qenë dominante. E kemi trajtu, e kemi lasdru më shumë. Shtu që... Kështë qa me bërë? Kështë qa jo frymë edhe mu për ata njerës të caktum edhe idetë edhe njërën që shemi rritë edhe në lidhë, dishkatë përbashkë shumë sene. Njëra ndër ato është se unë edhe kam edhe një motër, dyjat,
Njëjtin send edhe Vjosa ka pas, njëjtin mendim asë që kemi diskutu njëjtin dhe vazhdojmë ta... Po, absolutisht. Pra ndaj edhe jeni të pavarur atani, për shkak se dhe print ju kanë dhanë shtytje, për, o, më sëmësuj që është astriti? Po, mikujt. Ku kështu? Kjo është foto në Londër. Ti e martu me të kuqe, a? Oho, ti a paske pasin ulqin. Ulqini e qëtë shamin e kuqe. Më vërtet. Po, te e përbukur. Po. Qëre astriti si i përbujtën ku kuqa më gjetë. E ka ndez një cigare prej sikletit. Cili vit ka qenë kë buci? Para 30 viteve. Para 30 viteve. Shtu që Londër ka qenë, mirë po nuk po e gjej koma, e shumë foto tjera, mirë po duke ndru vend banime, një vend banime, edin vetë, baju prej një vendi, prej një shtëpije, në shtëpinje, edhe më shpërndo fotografit e vetë mja sot, e kisha edhe, kure bisedova me Milotin, tha ndo një foto cilën nuk e ke po publiku edhe për herë të parë. E kjo është ajo hera parë që e publikoj. Shumë foto e bukur, shumë foto e bukur. A din që apo më pëlqen, që e ke thuj tabun edhe nuk e ke vesh fustanin e bardhë, po e ke vesh fustan të kuqë, për shkak se të pëlqen gjyrat bre, arineta, për shkak që grusi pëlqen gjyrat bre. E ka dit, jo, mu për ato pëse një shablon i kuqë, edhe ndoshta... Ne i kena një farë deli të artistit një dishka bardë balë, edhe pse bardë duhet me qenë. Edhe artistat janë ata që thejnë pak tabu edhe... E kështu që kur kom shku me i ble, kemi dollë, thash, pësho, se në kishe përzgjede në Angli, thash, e pse une nuk i marë kjo kur më pëlqem, pëse du në me vesh dishka që duhet, it's meant to, pëse duhet, jo jo pëse duhet, nuk ka kur gjo pëse duhet, pëse unë duha, edhe ke okej. Shumë bukur. Shkojmë me potën tjetër, më së më thuj që është Mirjami. Edhe, a din kush e ka fotografu? Mendoj e mirë gjeri Eritrea, gazeta. Kush e ka fotografu? Gjeraldina Vula. Më së më thuj që është fotografie, unë e që e kam po? Po, kjo një randër, se ajë tjetërën e ke marë, ke për Eritrenë. Mirjam Talia fletë Shqipë, pas ta i kebo edhe diso foto tjera, njëra ndër ato është kjo. Në Londër? Në Londër, bashkë. O, zemra, vogëlë, apo që e kom harru fotografi në 98-a. Ashtu. Shumë foto, e bukur dhe shumë kemi, aqë ngrotësi kemi gjetë në familjen ta ndë atër, kur kemi qenë me ditën e me Florinën që... Nuk ta mërë mendja, ato janë kujtimet matë ngrohta që i kemi prej asaj vizite ne që i kemi ba. Në vërtet, s'ka qenë vizit, ka qenë uthtim punë. Ta kemë punë, keni qenë, po. Po, kemi qenë në trajnim për redaktor në BBC Trust, edhe ka qenë një për përjetimeve matë ngrohta që i kemi pas në Londër. Ne, si komunitet që kemi jetu atje vepru, adin si syë e vesh ju shifshim, kur keni ardhë për ne ka qenë knasia ma e ma dhe mbo që kena mujtë me përjetu kur keni ardhë ju tretë. Shtu që edhe Mirjami u qeshke, u knaqë të ishim obre po indin Shqipë të folë. O zemra po e mirë. Kjo është përte. Kur pe paramendon sa o rritë tash, dhe në kjo bebi i vogël sa o rritë, edhe krejt gaz ka qenë, krejt gaz. Shumë foto e bukur. Të falemderit që e sove. Lutëm, lutëm. Tash ma të tjekom një befasi, si që thash. Ja. Kush jo qito do psira qito? Kush jo qito? Si qito, ashtë e lëkur. Ashtë e lëkur, që atje une jom konë me 27 kila me krevet. E di. Kjo është vitin 98, Florini, une, Dita dhe Astriti. Ti na ke qitë fotografi. Po. Kemi qenë të hangër darkë. Ja, shife, Gjeri, kur i kërkova fotot që e gjej, që ta kësha porësit me lypë, kur nuk e kësha gjetë këtë foto. Kur e kom po, ta është perfekt fotjo e vetëmja që që... Këtu ka qenë në Finchley Road, kujtohet, kur jemi taku, kur keni qenë të lollur... Putur edhe
Pastaj fillum. Ose shkonim trajnim prej orës 8 deri në 8 gati. Shumë keni punu, shumë. Kemi punu. Nuk e keni shijuar shumë Londrën, sa keni punu shumë. Mirë, po e mirë, as mirë. Mbas gjithë kësaj ka qenë kur dita të lutna gjema një çaj. Çaj trusit. Edhe ne në ato momente vigjilentë si diaspor, si shqiptar, unë shpi nuk e pi tash, mirë po nga nostalgjia, tash po i kom edhe gjygymat edhe gotat, edhe pastaj fillum çajat pa ndërprerje. Shumë foto e bukur, unë nuk e kam këtë foto. Shumë foto e bukur edhe shumë do me thanë se. Shumë. Faleminderit që e sole, se e sole edhe një pjesë timen praktikisht. Shumë faleminderit. Kujtesa emocionale. Au. Ashtë Iliria? Iliria. Vinci. Unë e di që baba Ilires me babën tanë, vërtet baba ju të ka bindë babën e Ilires që ju të dyja të shkoni në aktrim. Ashtë ashtu? Është sekret i hapur, i ditur. Sekret i ditur. Po, i hapur, i ditur. Është, këtu jemi në një, këtu ka qenë ditë lindja ime me somë duket, edhe kemi pas festu pas orarit mësimit në akademi. Shumë bukur me profesor Parukur. E pruna se pata nostalgji edhe mundova mishti njerës që i du, veçat shumë kom njerës që i du so. Mirë po, nga njerë o mirë, mi kujtu dhe njerës cilët nuk janë mesin tonë. Shtu që në ra edhe disa u përbalum si komunitet me disa humbjet njerëzve të komunitetit tonë. Shumë. Aty më shkoj të rënda, është fjalla po edhim për arzonën, kështu që më shkoj mendja si e kom po, thash pëse këta njerës në jetoj me këta, së da soj dite, vepra aty në është. Absolutisht. Mu për ato ishte arsyja pëse e sola këtë foto. Faleminderit shumë. Edhe faleminderit që nuk po harrohen këta njerës të cilët i kanë dhanë artit kosovar, atë shumë artit shqiptar në përgjithësi. A që kjo? Kjo këtu, ku kështu? Shreks është një farë muzeu i Shrekut në Londër. Edhe pasi që në kohën kur është fotografu fëmiu i parë Mirjami kështë e foto më shumë, se mirë për tash gjitha foto digitale. Edhe unë nuk i mora këto digitale, i mora ato që a i kisha fizike. Të printume. Mirë po minzi i gjitha këto dy me Ana Morena dhe Zojnë se kisha dëshirë edhe këto t'jem pjesë. Edhe shqipe po ndëgjën që po qeshin. Edhe thonë mjeret na që shna ka qikë nona. Nga gazirë pusë. Lepo dhe Astriti, kur ta shikon emisionin, thot, aspate, na i syret tjetër, po që ashtë do me mqit mu. Se unë e i bukur për ndryshe. Ani kjo që është seriozin, në mërut. Shumë foto e bukur. Fort foto e bukur. Edhe këtu përfundojnë, po më duket. A kemi edhe ndonjë foto? Jo, përfundojnë. Foto të falemderit shumë për kujtimet që i ndave me ne, të falemderit mu, që e sole një sop të kujtimeve dhe të mija, edhe ma në këtheve në vitin 98. Po, do me thënë, nuk e qenë duke fjetur 98 e më përpara, gjdo herë ke qenë kështu që shje aktive deri sa prej këtu ke mrinë Londër me na. A din që shtojnë, e vakt, e vakt. Po, po ju kur po ishe, këtu po ishe që nuk jendol kur, po ishe foto dhe thush, a, unë prej asaj kohë t'ju marrë me seminare, me BBC, me këtu, dhe me thonë, asë njerë nuk je ndalë, nuk ishe njeri vetën, mirë po ta kujtojnë disa gjëra. Jo, i harrojmë, shumë shpejt i harrojmë përshkak se dinamika e punës nuk të lejon me u këthy mrapa. Rastet e këtila jonë shumë të lezeshme përshkak se ti kujton dikush tjetër, ndërsa ti nuk ke kohë, se non-stop shkon ty punu, është dinamik e ekstreme e madhe. Mirë po ty të faleminderit shumë, edhe që i ke përzgjedh, sidomos atë fotografin me Mirjamin, shumë të faleminderit. Knaci, knaci gjerë. Ndërsa, miqtë të nderuar, sot do të kemi shefin e njërit nga hotelet që une preferoj shumë, përshkak se sa është që shkojnë në Tiranë, ndjehem shumë rehat aty, stafin e kanë fenomenal, mikpritjen e kanë fantastike, nuk është shumë i shtrejnët, është shumë normal për qmimet tona, do të thotë për bugjetet tona, edhe komplet
ekipet që shkojnë të xhirojnë në Shqipëri, në Tiranë, janë shumë të mirë se ardhura tek Hotel Colosseo. Aty kemi xhiruar njërin ndër shefat e Tiranës me emër Klodi Çanga. Përshëndetje nga Hotel Colosseo. Unë jam shef Klodi Çanga. Receta që kemi përgatitur sot është një tartar levreku. Tu kemi 150 gram levrek, pak frut pasion, limon, ndërko kemi pak krem limoni këtu, krem avokado, pak panxar për shije dhe dekor, kryp dhe piper. Atëherë, filloj me përgatitjen, hedhim pak levrekun e prerë kubik tek një enë, hedhim pak lëngun e limonit për marinim, pra ndërkohë dhe për pjekje, le të themi. Edhe pak. Hedhim pak kryp. Piper. Pak e krem limoni. Ndërkohë shtojmë frutin e pasionit. Kremin avokados. Dhe fillojmë i përzim që të bashkë. Pjata që do prezentojmë, kemi një rreth ndërkohë që dekujmë formën. Atëherë, bëjmë pak dekor. Në kërë panxarin dhe kujapim dhe pak fare shije. Vendosim pak fare krem avokado për t'jelojnë shije ndërkohë dhe për të kryi qik bazament dhe tëni. Ndrojmë pak lukën dhe fillojmë dhe në tartarin. Në fund prapë i vejmë prapë krem avokado.
Vrim pak dekor. Këto janë lule sakura quhen. Janë të ngrënshme. Presim. Dorë pra. Përdojmë pak kremin e limonit për dekor prap. Heqim rrethin, ndërkohë që ka përfunduar tërtari. Kjo ishte receta që ishim përgatitur për ne sot nga Hotel Colosseo dhe emisioni Diçka Po Zgjedh. Faleminderit. Gjeta Ana Morea në frustruar. Se Ana Morea? Në fillim kur kemi ardhë, unë e mendova që kemi me punu, me bashk punu me Bucin, edhe kemi me kry krejt bashk, po... dhe me thonë me që Ana Morea me dy qikat? Me dy qikat e veda, pse këto heq kërka? Qka puna të kjo? Buci tha, jo valla i lej vetë, tha letë gjindën, pas e letë madin pak qysh është për çdo ditën e me gatu. Ha? Qysh ja dole? Si Buci, tu bërtit. Buci, ti bërtit. Hajde bre një moj pak kalzoj, qka duhet me bo, qka duhet me bo tash? Veshemi tu i prit pastat në zi, mi qit, mandi mi a qit pastën, edhe... Mi shtin furë. Ku gjë tjetër? A keni nes furën? Po. I kena pjek bukën. A keni pjek bukën? A keni bukën? A, qërë. Mirë, po. Okej. E ku i keni garlic? Okej, nise. Hajde. E kuptum, Buci. E kuptum, Gjeri. E kanë pjek bukën, po adin këto... Hudrën, ku e keni lotë skatë? Po tash... Që tash kanë e qitë hudrën? Okej. Unë e po ju lo këtu me pregadit, me përfundu. Zdia kanë me përfundu, po s'ka lidhje. Nuk ka lidhje, është me rëndësi që nana e ty në pregadit në mënyrë fantastike, që i ka të mësohën edhe mësë mësofshin ka kush pregadit për ju. Ndërsa mishë të ndëruar, në këto qaste unë do të ikja pak për i kësaj kuzhinë dhe do të shkoja të ndëgjoja një këshill. Ndëgjojmë këshillën e Olës. Përshëndetje shikus të ndëruar, pasi shpesh herën dhe gjoj se për përdorimin e vajrave për flok, shpesh herë kom hasë në mendimin se dhe mnyrat që i përdorin vajrë në flok të thata. Kjo është shumë gabim. Pra ndaj unë e sot do t'ju tregoj një mnyrë se si ta përgatisni, si ta përdorni vajrën në mnyrë si duhet në flok të juja që mos t'i damtoni. Atere, pa marë parasysh, ne në tregun ton kemi vajrat e ndryshëm. Dhe me tojnë nëse fillon prej vajrit u lirit, i cili është shumë aherët në përdorimin tonë, pas taj vaj i ricinusit, bademit, kokosit, ajo në varët të cilin vaj e përdorë në ju, të cili ju përqen për juve, dhe me thonë se nuk ju përqen të gjithë vendjet, nuk është meransi, por meransi është që, kur ta përdorë një vaj për flok, pa tjetër duhet të keni pak flok të lakshta. Do të thotë, kur mos i veni në flok të teruna, për arsye sepse do të ketë këtë efekt të kundërt. Edhe pse i keni flok të thata, do t'i thonë dhe do t'i qanë majtë edhe ma shumë. Pra ndaj, para se ta përdorni qëfar do vojë që keni gjedhë, atëre duhet t'i lagni pak flok, t'i keni pak atësush si tritushme, ta veni vojën dhe pastaj të përdorni. Unë e sot do ju kisha preferu vajën e ricinusit, që ndështë ta kemi folja dhe ma herët, është një vajë shumë rallë që përdoret e këne, por është një ndërvajën atë matë e mirë i cili është për flokë, për vetula dhe për qërpik. Pra ndaj nësi kini ju ato probleme, atër mund të përdorni. Por, për flokë përdoret në këtë njërë,
E merrni e veni me një enë të vogël, ashtu si që e veni në gjyre në flokme. Pastaj me një brush, ose i veni vetëm gishtat, dhe e boni masajën kështu të rumbullakët në kokë, rreth rajës. Por, kur mos i lyni të gjitha flokë? Por, vetëm e boni masajën 5 minuta rreth rajës të flokëve, dhe në fund me ato durë vetëm i lyni majët. E mbështjeni me një qesit të najlonit ose me një kapelit të plastikës, e pështjelni mirë pastaj me një havli dhe i mani 2 deri në 3 orë dhe pastaj i lanë. Por, këtë tretman të flokve me qëfar do njëre që të bëni, në këtë rast me vaj tricinusit, nuk duhet të bëni ma shumë se një herë në javë. Pastaj, nëse veni që ju është përmisu floku, atërën nuk e përdorni vazhdimisht, por e përdorni si pas nevojës dhe qështë ju jepet qështë keni dëshi. Shikus të ndëruar ishte kjo një këshill të cilin unë preferoja t'ja uja për arsye se mos përdorimi i produkteve, nëse nuk i përdorim ashtu si duhet, ato sigurisht do t'a kene efektin e kundërt. Deri në misionin e arshëm, unë ju përshëndes duke ju uruar gjithë të mirë. Ku bëtë që ako me të bëtë kur të shkojmë të shpia? Duket si ajo, veç në gjyrë tjetër. Po, që asë e veqe gjallë bërë që. Po, po. Qështë e ka emnin? Jo s'di. Kungullesh, jo s'di. Okej, tashtë e dyta. O, që këtë dhëtë më punë kashkaval. Po, kashkaval. Okej, shkojmë të treta. Nëse janë domate, asi cherry tomatoes, unë e luj të gëzimit. Te i përmi konda. Po, haje. Haje. Apo t'i kona? Po. Haje, që ashtu? Këto s'ki qare pa e qëllu, hajtë. Asë më këtë di. Ashtë. Do të më kona se në gjyme. Po, po që ase, dhe qka është ase? A do me të një mu, a po provën mi a qëllu? Va, me e më rasim ku qysh, është pedi para për të shqo. Erën, merjerë, se ja qëllon, me erë me njëherë ja qëllon. Mund është edhe me provu, se është shumë e shishme. A vë një ljuga të shkasë... Jo, me gishtë aprovo.
Elpi I gishtat. Elpi I se gishtat tu kanë bomba. Pa pesta pra rush. Me pesta je ty bo. Pasta. Edhe shkojmë pjatën e fundit. Apo, haj. Meri erë, mund është mi provu. O fari vetron dhe pasan qëto. Shumë jënë të shëndetshme. O, zota shëqare s'ko ka e mirë. Shëqare s'ko ka e mirë. Jo, muj me thonë që qëto janë të mira. Për dalim. O, rëshë të erona? Jo. Është kumull e teron. Hajde, rësh, se bolën si klet ke hy, Ana Maria zemra je. Tash, me që ato dur për zgjidhe një. Që kjo ka me qenë dorata jo te? Oh, korporata rugova. Praktikisht, ti, kur t'ja njësë diqka me pregadit të shpia, ki me pregadit me disa melmesa, me disa gjana, që I jep korporata rrugova... Oh, jes, djas! E buci e donë, e di që e donë, me një gotë raki, oh, knaqet, kjo është dhurata për ty, ani ti haje gjimin, zemër, edhe I ki këto... Këto që janë fantastike, te për të mira I kanë, shumë të mira. Faleminderit shumë për këte, ndërsa tani po shkojmë te buci, hajde rosh. A bo në mi provo? Po pa tjetër. Gjerë zakonisht, si që thanë edhe qikat, kur mbesim vonë, kur mbesim dishka, ama... Kur do gjithë shka me, gjithë gjo me përfundu në shtëpi, pesë të nuk përfundën të një. Kështu që kjo është më e leta, më e mira, edhe më e shpejta. Shumë e mirë. Edhe një copë bukë me. Edhe bukën me. Salat ruse. Këto? Po, ja. Edhe kjo tash përfundoj, kjo shkon në fotografim. Mi qitë në syret! Receta u fotografua, qikat shpëtun, thanë kur s'kena me ardhë mu me bucin, se kretë përna I lenë ndorë neve. Ndërsa... Ajo prej qkafit nuk kanë shpëtu prej edhe një dhurate, të cilën e jep emisioni ynë, edhe e jep Gagi Print. Është një fotografi për familjen e ju, I keshkon të mama, për mbjën shumë keqë. Kështu që kjo është edhe një këshill që fotografit që I keni në për iPhone-a, Printoni zemra. Printoni se iPhone-i të prishet, shkojnë fotografit. A e ki pa mama që shikarujt fotografit, krejt jo në të printu me ato. E kjo edhe shtypur në gur, kjo është ma mermenja një kujtim shumë I bukur me vajzat tua, prej emisionit diqka pozihë. Mësëm që nuk kemi pas më t'ik si dhurate, se vazhdimisht në për telefona, si që the, ama kjo më gëzoj se I du dhuratat. Kukë dhune. Dërsa mishtë ndëruar mësë haroni njëri tjetrit me I ba dhurata, gëzojeni dikon fundit edhe me njësa kës, po gëzojeni. Ndërsa ne I themi vajzave edhe bucit miru papshim do njëherë tjetër, ndërsa ne do të shifemi sigurt javën që vjetë. Thank you.
shko, po më thua larmëri, e kujtoj një përqafim, që dikur ma fale ti. Po më thua larmë shko, po më thua larmëri, e kujtoj një përqafim, që dikur ma fale ti. Coffee.